dashur Kupid. Cila është festa më e dashur për ne? Shën Valentini. E çfarë bëjmë ne për Shën Valentin? E ndihmojmë djalin që t'i shprehi dashurinë vajzës me një dhuratë. Një tortë me çokollatë, në një akullore. Gabim? Vajza është me dietë? Joni? Lule? Thamë dhuratë për atë, pra jo për gjyshen. Mendoni mirë, çfarë fiksimi ka ajo? Të flasë? Bravo. Tjetër? Facebook. Pra, dhurata perfekte për të është Celulari. Në emër të dashurisë, këtë Shën Valentin, me anë të paketës Kupid, dhuroji njeriut të zemrës një smartphone General Mobile 4G me 10% zbritje, vetëm nga Albtelecom.